Ambasadori SHBA-së në Serbi, Christopher Hill, tha për Euronews Serbia se të gjithë e kuptojmë se po arrim tek momenti kyç në procesin e dialogut në Bruksel për marrëveshjen e ardhshme të normalizimit e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, duke shtuar se është optimist dhe se marrëveshja është e mirë për të dyja palët. Çështja kryesore për Serbinë, dhe unë mendoj se është një trend pozitiv, është të negociojë me BE-n. Në kohën që po bisedon me Kosovën, Serbia në të vërtetë po bisedon me BE-n, por një sër detyrim është të marrë ndaj Unionit. E po tani a do të jem optimist për këtë? Do të shohim. Mendoj se jemi afër një momenti kyç në atë proces. Do të shohim se si do të dalë, tha Hill. I pyetur për zbatimin dhe duke shprehur se si janë dëgjuar konkluzione kontradiktore të negociatorëve, Hill tha se shpesh herë ka përfundime të ndryshme, por se është e qartë se disa çështje kyç do të zbatohen.